Në Shqipëri, sapo janë miratuar disa lehtësira në dobi të industrisë së turizmit, si ulja me 6% e taksës vlerës shtuar, megjithatë për ekspertët dhe operatorët e turizmit, kjo nuk i jep zgjidhje e problemeve me të cilat përballet kjo industri, më shumë detaje na sjell korrespondenti ynë Liriana Golli. Shoqata Shqiptare e Turizmit bëri sot të ditur se qeveria ka ulur deri në 6% taksën e vlerës së shtuar ndaj gjithë bizneseve të turizmit dhe kjo taksë është tani më e ulta në Ballkan. Ata vlerësuan këtë si të parën mbështetje serioze që kanë marrë nga shteti për ta zhvilluar këtë fushë. Por drejtoresha ekzekutive e Shoqatës Shqiptare të Turizmit, Matilda Naço, thot se problemi kryesor është konkurenca e pandeshme dhe lufta ndaj informalitetit të atyre bizneseve që veprojnë në të zezë dhe nuk zbatojnë ligjet, por sfidat e bizneseve turistike në Shqipëri, thot ajo, janë të shumta duke nisur nga mungesat më minimale dhe deri tek shërbimet profesionale. E vërteta është që nuk është se kemi pas pak probleme në lidhje me këto shërbime infrastrukturore, bile, ato janë që penalizojnë në fakt bizneset në shumicën e rasteve, qoftë në Tiranë, shumicën e rasteve, po dhe jashtë Tiranë. Për shembull, furnizimi me energji elektrike shpesh, luhatja e energjisë shpesh ka shkaktuar problematika lidhur me funksionimin e aparaturave, në shumicën e rasteve mendje dhe dëmtime serioze. Thën këto janë që janë disa kosto që i faturohen bizneseve në fund të ditës. Nuk janë pak këto dhimbje, por biznesi mundohet gjithkohës që ti mbuloj, mos i tregoj, mos i shfaq. Dhe këto themi që kanë qenë barë e panevojshme për të plus investimeve që bënin deri tani dhe plus 20% që të, po ku duhet sa shkonte masa e hetatimit në përgjithësi shkonte shumë lart se kjo. Gjatë dekadave të kaluara Shqipëria ka kryer një turizëm të çorientuar, agresiv dhe me një sezon të shkurtër vetëm 2 muaj dhe kjo gar ka qafat shkurtër i shtyn hotelet të mos paguajnë taksat dhe të fshehin fitimet. Shqipëria ka të deklaruar aktualisht vetëm 68.000 shtretër, po ajsa ka dhe e Maqedonia me plazhet ligjenore të saj, por pjesa tjetër nuk deklarohet. Shtëpitë dhe vilat që lëshohen për turizëm, shteti i ka lënë vetë jashtë kontrollit, thonë ekspertët, por tani po bëhet një rivlerësim i gjendjes reale të turizmit. Shqipëria, thot eksperti Zak Topuzi, vuan mendësinë e sezonit të shkurtër turistik dhe qasjen jo pozitive deri tani të autoriteteve shtetërore për ta mbështetur dhe zhvilluar turizmin si një pasuri të vërtet kombëtare. Pra jemi akoma i vetmi vend në Europë që nuk ka përqasje pozitive ndaj turizmit. Pra, gjithë bregu vuan mungesën e energjisë, mungesën e pastrimit të ujërave të ndotura, derdhen e ujërave të ndotura në detë, luhatjen e tensionit. Si vjet ka pasur një përmirësim më dukshëm, por industria turistike do disa vite të marri super xhiro, domethënë të marri atë pozitivitetin. Turizmi është kthyer në mënyrë jetese dhe nuk mund diskutohet më sezon, domethënë. Ballkani po flet për 365 ditë, ne flasim akoma për sezonin veror. Në vendet e rajonit turizmi jep 10 deri në 20% të prodhimit vjetor kombëtar, ndërsa në Shqipëri është deri tani në rreth 6%. Kjo po shtyn qeverinë që ta bëjë më domos ligjërimin dhe standardizimin e objekteve turistike. Ndërkohë paketat turistike të rajonit po e rivlerësojnë Shqipërinë duke shfrytzuar edhe vendodhjen e saj si rrugkalimi në pushtete të ndryshme. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.